Dua të ftoj tani një vajzë që do bëj një pyetje shumë sikletshme. Vjen Kevina. Përshëndetje. Kish martuar ai jo. Okej. Sa është unë? Uli Ismail, se nuk të bën gjë. Sa do i thuash tash i? Atëherë. Ju të dy. Të dy po. Jeni shumë të fortë. Por un do ju sfidoj. Kështu që cili nga ju të dyve do bëjë 5 pompa duke më mbajtur mua në kuriz. Ha tash. Ha Ismail. Tregoj veten. Ha. Normal. Unë si kam marrë lei gruas, bash ordës për këtë. Si kam? Unë jam Feridi. Feridi. Je kampion bote vlla, kampion në Evropë. Unë jam me pompa, kështu që vetëm duhet marr okay në Ismail dhe jam gati. Kam Ismail. Thuaj vur ata e mbajtë sa kili jeti të keqen motra? 66. Ne. Po ti 66 të rëndon Nesë, 66 kilos. Ej. Esh nga lezha. Mal, unë mendoj tani... Këllitje me kilet kjo. Po jo, kilet e lezhës janë më të rënda. Prit. A më të bëj, po Ismail. Të bëjmë prof. Feridi! Go, go, go! E si mbak Ferit, kampioni i Gjermanisë në boks. Okej, japim duatë u kje dhe Kevinës, fajndit Kevinë në pashin. Shikondit.